Mirëmbrëma teleshikues të nderuar të televizionit Klan. Mirë se vini drejt për së drejti edhe në këtë mesnat, pra të ditës së diel në Blu. Së pari dua të uroj të gjithë besimtarët ortodoks dhe katolik gëzuar Pashkët për shumë vjet. Dalim të kyftuar yn për sonte. Do t'i rikthehemi sërish kinematografisë. Kemi të ftuar sot një nga regjisorët më aktiv të realizimit të filmit post-diktatoriale, themi post-kino studios. Është pikërisht zoti Gjergj Gjovani. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët në Blu, ju falenderoj shumë që pranuat vini. Gjithashtu, faleminderit. Në Blu i kërkojmë të ftuarve të flasim për jetën e tyre, për atë çka i ka ndodhur. Ju pëlqen juve kjo? Kam përshtypjen që jo dhe aq. Varet nga pyetja. Paksa. Atë shpresojmë që do të fillojmë të dëgjojmë gjëra interesante, edhe pyetjet do të jenë të këtilla, shpresoj të paktën. Ju keni lindur në vitin 1963 në Tiranë, ta nisëm nga fëmiria. E mbani mend fëminin tuaj? Sigurisht. Sa rohet kur? Sa rohet kur. Nuk ka qenë një fëmiri më ndryshe nga e të tjerëve. Kam kujtime të bukura, kam dhe kujtime të rishtuara. Cili do të ishte një kujtim i bukur? Ta nisëm me këtë të bukurin. Kujtimet e bukura janë momentet kur me familjen, me miqtë e Tiemetit, kalonim pushimin në Pogradec. Një kujtim i shumë të bukur, duke rrethuar nga njerëz tepër intelektual, shkrimtar. Mbaj mend, unë kam pasur fatin e madh, fal familjes time, të rri pranë lëzgush Pogradecit, Mitrush Kutelit, shkrimtarëve tjerë si Noam Prifti, Dalajn Shaplo, Ismail Kadare. Dhe gjithsesi janë kujtime të bukura, sidomos sot kur i kthehesh i mendon që ke pasur fatin të jesh pranë këtyre njerëzve. Pastaj të trishtuara ka pasur sepse fatkeqësisht në atë një periudhë të feminizmit tim i madh, siç ishte koha mbasi shkroi romanin Tuneli, u dënua. Një lloj internimi. Dhe atë periudhë unë kam vuetur disi. Pran, me familjen sigurisht, po pa ngrohtësinë, afërsinë e babait, e kam shumë të turbull. Nuk mund të them që kam një vuajtje të madhe, por kam pasur një episod shumë të trishtuar të feministë time që nuk e harroj kurrë. Ka qenë 7 marsi. Në atë periudhë i madh ishte në Bistricë, i dënuar. Dhe gjithë fëmijët e klasës, ishte klasë 2 a 3, se bëjmë mund të ashtë mirë, futëm nga 10 lekë vjetra, atëherë ishte 10 lekë. Edhe i bashkuam për të bërë një dhuratë zyshës, mësuesës. Nuk kam dëshirë ta përmend emrin sepse nuk është mirë t'ia përmend. Por mbasi pa dhuratën, tha faleminderit. Tha nga sa lek futet? Nga 10 lek, kush përgjigjte? Edhe Gjergji, po edhe Gjergji. Gjergja dhe çun drazesëm, shkova. Nga 10 lekshën, ta s'kam nevojë. Ka qenë para gjykimi i kohës. Jo, më ka vrarë. Se la vi. Si ka qenë Gjergj Gjovani fëmi? Kjo ishte pak a shumë një fëmiria juaj, për shkruar në pak fjalë. Keni qenë çapkën, jo? I paparashikueshëm. Herë tepër i butë, tepër i sjellshëm, herë me shumë zullume. Por në fëmirinë time kam lexuar shumë. Jashtë masë shumë. Dhe shpesh mjaft aventura të feminist, u flasë feminie, me ndojë 10-12 vjeqë, pashku në adolescencë. Shpesh kanë qenë të inspiruara nga letërsia, nga botërore asaj kohë, që që bërim zullume, si në basë ledzonim Huckleberry Finn, Tom Sawyerin e të tjera, ose Oliver Twistin, dhe dashur pa dashur bëshim, si të thuash, prej edhe viktim e këtyre personajëve. Kjo është gjë e bukur, themun, sot ka tjetër logik, fëmijëria e djemëve të sotëm. Ndërsa atëherë, domethënë, libri ishte shumë evident në fëmininë time, edhe në miqtë e mi, dhe në shokët e mi të fëminisë, gjithmonë libri ka qenë prezent, kështu që besoj është një marrëdhënie kjo me librin që vazhdon të jetë ende. Si e keni marrëdhënien me librin? Libri është gjëja më e mrekullueshme, sepse të gjitha artet janë të mrekullueshme, por për mua libri ka një forcë dhe një peshë shumë të madhe sepse të zhvillon në fantazinë, profiterimin. Kinemaja është arti dhunshëm, është arti egër, thotë
kjo është kështu, kjo është kështu dhe të bësh. Sigurisht, e kinema e ka hapësirat e vetë, të abstrakimit e tjera, por letërsia është e shumë pranë vetës, faktën për mua. Unë ndjehem mirë me librin, ndjehem jashtë më së miri. Keni patur ndonjë ëndër në fëmijëni? Dhe cila ka qenë kjo? Besoj të gjithë fëmijët kanë ëndra, edhe për të ardhmen e tyre. Ëndra. Dëshirë për të zgjedhur një profesion, ndoshta. Gjithmonë në profesionin kam pushtuar. Me profesionin kam pas dëshirë që qesharake, ta them, televiz, jeta televiz, jeta shumë e çuditshme. Këtë e besojnë më shumë familja ime që e din se të tjerë do thonë ç'o po na thot. Un kam pas qejf të bësh oficer. Ah, vërtet? Oficer ushtarak, më saktë. Edhe fëmijë i vogël luaja kështu me kunja shkrepse, me gjë krijosha, ushtrira. Nuk e di. Sulme. Pastaj kam pas adhuruar shumë filmat me luftë. Edhe ky film i fundit që bëra, domethënë e kisha si një si mund të them, si po merrte si makth, po mos bëshë film me luftë. Edhe kam ndoshta kjo vjen nga fëmijëria, kam dashur të jem ushtarak, që s'ndodhi, mirë bëri që s'ndodhi. Po dhe më habitshme që është përkrishje është e vërtetë, që nuk mund të gënjej. Kur shikoja filmin e luftë, Partizanët Gjermanë, unë kam qenë pro gjermanëve. Më pëlqenin gjermanët, jo partizanët. Jo se s'ka lidhje me disidencën fare, është thjesht përfitimi i një fëmije. Ndoshta nga uniforma, cilin masë din të gjithë që uniformat e ushtrisë gjermane janë bërë nga Hugo Boss i madh. Ndoshta në mënyrë instinktive, absolutisht me tendencë. Si fëmijë më pëlqente i kam pas ëndër. Mbaj mend kur kam parë filmin Prita, një film më vinte keq për atë oficerin gjerman, jo për partizanët. Estetikisht. Megjithatë, si ndodhi që ju zgjodhët të studioni për artet? Tani kam në periudhën e adoleshencës, ku vendimet sidoqoftë. Unë kam bërë shkollë teknike të mesme, por duke qenë familje, vjen nga një familje artistësh. Edhe i matë në atë periudhë, kur isha në pjesën e formimit mbas adoleshencës, ku njeriu po fillon të gjejë vetë veten, i matë punonte në kinostudion në Shqipëria e re. Ndërkohë miqtë ti ishin regjisor të shquar që hynin dilin në shtëpi, unë kujtohen shumë mirë, Anagnosti, Viktor Gjika, Rikard Ljarja, e shumë të tjerë, Hysen Akani, dhe më të në Kristaj Dhamo ishin miqtë e shpisë. Dashur pa dashur, unë isha në këtë. Dhe në shkollë të mesme, më kam bërë teatr me një kolegun tim, të që isha aktor, Sadu Shylli, një miku imi vjetër. Venim të shfaqe, shkurim një dramë, një skeç, dhe erdi në mënyrë graduale. Pasë në qëtë e vetë mja zhidhe, më basë, si që i Zotit bëja gjera tjera, duhet të thonë dhe kjo. Në 1982 në kemë njësu studimet e larta, për art dramatik, apo jo? Art dramatik dhe ga dram, që është atere, se s'kishte të ndara, regjis, kishte leksion e regjie, teatri, pak kinemaje. Normalisht në dishim aktor, me titull diplome, në diplomen e kam aktor. Me gjitha të pas përfundimit të studimeve, ju emëroheni asistent të regjizorën kënë në studim Shqipëria e Re. Ishet entuziast në momentin që ju propozua kënë gjë? Në gusht të 86-ës? Me një loj entuziasmi. Jo. Si mund të mi përshkrua një, të themi, ditët e para të punës, 4-5 ditët e para të punës në kënë studim? Ankth e madh, tension, ankth. Unë jam natyrë vetë, natyrë që kërojë stres vetë, edhe vetë vetës, ja kërojë dhe tjera, për sidomos vetë vetës. E ka marrë me shumë përgjegjësi. Edhe me një njeriu është bëhet qesharak kur fletë mirë për vetën, por në këtë rast ishe një punë gati fizike, jo artistike. Asistenti në atë kohë më shumë ishe një teknicien që ndimon të regjizorin se sa një artist. Por unë e ka marrë me shumë përkushtim. Dhe kam pasë regjizorë të cilët janë sjellur me mua në mënyrë të përsosur, si me qenë prindrit e mi. Nuk mund t'ja mohoj të tërë 2-3 regjizorë me të cilët kam punuar, veçoj Guarrem Fejzon, i cili më trajtonte, ndoshta më mirë se trajtonte djemtë e vetë. Kështu që kisha edhe obligim, sepse ishe krijuar marrëdhënie të tilla, raporte të tilla. Puna bëheshe me shumë pasion.
Dhe pastaj kinemaja, kush ka hyrë në kinema, kinemaja është një lloj, është një lloj virusi. Po të hyri në gjak, nuk të del më, është smundje. Antivirusin se kemi gjetur akoma. Ë, vdekja. Ska tjetër. Keni punuar 5 vjet apo jo si asistent regjisor? Dhe në vitin 1991 realizoni filmin tuaj të parë me metrazh të shkurtër, pikërisht me titullin Bardh e Zi. Si lindi ideja dhe si mbritet deri në realizimin e tij? Kam përshtypjen është një periudhë shumë e vështirë kjo, që nga ideja deri tek përfundimi i një filmi metrazh. Sakt. M'fal. Me zakonisht duhet punoshe rreth 10 vjet që të bësh, të jepesh e drejta për të bërë një film. Por unë 5 vjet punova në mënyrë tepër intensive. Ndërkohë, në atë periudhë, mu dha një bursë 2 vjeçare për të studiuar në Itali. Që kolegët e mi në drejtoria vendosit të shkoja unë, regjisorët më prestigjosë, si Kristaj Dhamo, Anagnosti, Viktor Gjika, ishin dakord që të shkoja unë 2 vjet studioja, mbas 5 vjet punës asistent, por nga babzia, nga ajo kohë e rrugë, mjaftë ndërthur me lëvizje personalitetesh njerëzve, u hap perëndimi, toka e premtuar, edhe kolegët e mi, pjesa më e madhe, e coptuan bursën, thënë mos shkoj gjerë, të shkojmë ne nga 2-3 muaj. Pa dhe i moment vështirë, e kalova shumë shpejt. Pastaj udhëheqësi artistik i Said Dhamo tha gjerë, tha mos u mërzit, tha, bëj një film shkurtër. Ky ishte si thosh pjesa morale për të mos më lënë që unë të vuaja shumë shpirtërisht, bëra një film shkurtër që quhet Bardh e Zi. Subjektin e kam nga një tregim i Nasi Lerës, i cili është mik im personal dhe i familjes time, është një shkrimtar i cilin e vlerësoj. Dhe e ndërtova bazën nuk e krijova vetëm, morën nga ky tregim. Ishte një film që quhet Bardh e Zi, ishte koha që gjërat po ndashin. Një epokë po binte, një epokë re po vinte. Dhe në atë moment gjërat duhet të ndryshin par Bardh e Zi për pak. Unë kam pas shumë dëshirë që në atë kohë gjërat të shikoheshin Bardh e Zi, jo sot. Dhe kjo ishte një nga dëshirat e mia, e cili filmi fati madh atë vit u bën 4-5 filma të shkurtër. U quan të 5 filmat që u bën në Francë. Kush fiton do të fitonte në mënyrë demokratike. Fati ishte që fitoi filmi im. Dhe kjo më dha kurajon dhe një lloj apologjie këtë të tjerë që më pas unë të quhesha regjisor dhe të vazhdoja krimtarin time. Mbas këtij realizimi ju largoheni për në Prag, në mos gabojnë 9 muaj për specializim. Që një periudhë shkova në Prag, prap fal mirësisë njerëzve. Kudo ka njerëz të mirë, njerëz që e ndihmojnë djemtë të ri, siç kam dëshirë të ndihmojnë ideal të ri, megjithëse nuk kam shumë mundësi të ndihmoj të tjerët, por Fondacioni Soros më dha një ndihmës që të bëja një specializim në Prag, i cili nuk ishte një shkollë klasike. Po ishte pa akademizma, pa profesor, por me njerëz të terrenit, njerëz të kinemas, regjisor të shquar, skenarist të shquar, ka qenë skenaristi Abdullah Sidran, ka dhënë leksione Tonino Guerra, do njerëz të mëdhej, po të cilët janë kapacitete, po njerëz që punojnë në kinema, dhe kjo më ndihmoi shumë. Më ndihmoi shumë. E, ju keni qenë skenaristi disa filmave multiplikativ të realizuara në Kino Studio Shqipëria e Re. Njëkohësisht keni shkruar edhe 2 romane për fëmijë. Kohër, para, janë të Barka e të varfërve dhe Pas orës 12, botuar pra kohë më parë. Si nisë të shkruani? Unë e shpjegova dhe pak më parë. Duke ardhur nga një familje artistë e shkrimtarësh, është e pa mundu që fëmija mos imitoj babaj. Shqy që erdi si ndoshta jo si një rezultat real i talentit ti, mos jam shkrimtar, as di me shkrujt. E kam binde dhe jam, kjo është e vërtet, nuk di të shkruaj. Po atere duke presioni letërsisë, presioni i njerëzve që vinin në shtëpi, darkonin, bisedonin, tregonin subjekte, duke jetu në këtë marrëdhënie, në këtë lloj raportesh, u ndikova dhe shkruajta, po janë të dobta. Po është vërtet. Vazhdon të shkruan gjithsesi. Ajo është një pasion, nuk ka të bëjë me faktin nëse shkruan një shumë bukur apo. Pastaj këtë gjykon më mirë ka sikur lexuesit. Jo, unë nuk shkruaj më letërsi. As skenarist nuk jam. Si jam, nuk mund të them që jam skenarist, por jam një bash skenarist i sakt. Po të kemi skenarist mirë, e çoj skenarin mirë. Po vetë ta marr, ta filloj vetëm gjërat vogla kuptohet, në një film multiplikativ, në një dokumentar, këto mund të bëj, po film të vërtet me strukturë dramaturgjike, nuk jam i zotit. Përqendrohemi sërish te krijimet tuaja si regjisor. Në vitin 1993 ju realizoni filmin tuaj të dytë, sërish me metrazh të shkurtër, të titulluar E Diela e Fundit, me cilin fitoni edhe çmimin e parë të karrierës tuaj.
në festivalin e Mesdheut. Si e kujtoni këtë moment? I bukur është. Fitosh një çmim? Jo, po kur je djalë i ri, do të kem qenë rreth 30 vjeç, 10 vjet më parë, aq 11 vjet më përpara. Ai 29, do të thotë. Nuk ka vlerë çmimi për mua. Ka vlerë që të jep forcën për të luftuar, kurajën, të jep besimin që ke një lloj vlere. Të mbushet mendja, është e rëndësishme që ti mbushësh mendjen vetes, që të kesh kurajë forcë, që ti thuash vetes si jam unë i mençur, se është butallëllëk, por të t'jap energji, një çmim të jep një energji, një forcë. Në këtë prizëm e kam parë, domethënë. Më dha shumë energji, më dha kurajën dhe mundësitë dhe kredibilitetin tek të tjerët. Viti 94, viti vijues pra, është një tjetër vit i rëndësishëm për ju, pasi realizoni filmin e parë me metrazh mesatar. Një ditë nga jeta titullohet ky film dhe është gjithashtu filmi i parë i distribuar jashtë vendit. Që e vështirë të ndodhte kjo dhe çdo të thotë? Kjo ishte aventura më e madhe e jetës time. Unë nuk di ta shpjegoj tash në gjuhën profesionale, kolegët e mi e kuptojnë. Unë xhiroja kisha film sa për të bërë një dubël e gjysëm, jo dy dubla. Dhe ka qenë drejtor, më duket, ai që keni ju drejtor, Petrit Beci, e më thot, "Giovanna, do ta bësh filmin?" Po, e thot. Kaq ke film, thot. Po deshe bëje, po deshe mos e bëje. Ishte një aventurë. Zot ka, Zot të ndihmon. Neve na ndihmoi Zoti me atë film, kam pas drejtor fotografie Bardhyn Martinianin, cilin e vlerësoj shumë për atë sakrificë që bëri në atë film. Aktor kryesor ka qenë vetëm me një aktor, me pak episodik të tjerët. I madhi Kadri Roshi. Pastaj filmi u ftua të shfaqet, pasi u prodhua në Strasburg në atmosferën e të drejtave të njerëzit, siç një simpozium. Aty u pa filmi dhe e morën direkt distribuan në mënyrë modeste. Në atë kohë, edhe filmi nuk është film i mirë. Ka probleme shumë. Mhm. Edhe unë isha i ri. Po edhe situata nuk ka qenë ndoshta më e mirë për të thuash për të realizuar diçka. Ndoshta. Ka patur vështirësi. Më mirë të rinë defektet tek vetja ime. Unë në atë kohë nuk isha aq i përgatitur sa të bëja një film. Do kohë, çdo gjë. Nuk mu vjen keq për djemë të ri sot, sepse ne kemi pas një fatë madhë. Ne edhe po të bënim, po të dështonim, vazhdonim. Mi të aty ju jeni... Eksperiencë, ajo është, ne kemi pas një fatë madhë, më thënë, vim nga shkolla e vërtet, nga e kishim këtë fatë, që mund të bëshim 3-4 filma dhe mund të ishin jo shumë të mirë, por vazhdoje, nëse sot. Këtë ka qenë një privilegje sa i kohë, jo gjithka është e zezë. Fakt më duket se hapat i keni hedhur shumë gradualisht, shumë të matura dhe kjo është gjë shumë e mirë. Hapas, I keni menduar vërtet kështu apo thjesht ka ndodhur? Ka ndodhur. Ka ndodhur. Në vitin 95 realizoni filmin tuaj të parë me metrazh të gjatë. Dashuria e fundit. Edhe ky film pjesëmarrës në festivalin e Mesdheut. Në vitin 1996 realizoni dokumentarin prej 15 minutash Tirana 96. Thatë pak më parë që me dokumentar keni punuar, por njëkohësisht edhe për skenarin e tyre. Ju pëlqen dokumentari? Si gjeni... Dokumentari... Regjizoriali? Është një gjeni e mrekullueshme. Por tek ne është parë gabim. Dokumentari kene trajtoshe në njërë që paradoksale. Do me thënë, dokumentari bëni në regjizor tek qinjë. Kështu ishte. Do të thonë që regjisor të paaft i çonin të bënin dokumentar. Ndërkohë, dokumentari është një gjeni që do një regjisor shumë të përgatitur. Ndoshta nga njerëz më i rrezikshëm se sa vetë filmi artistik. Ka tjetra, është një zhanër tjetër, ka të tjera ligje, të tjera struktura, pa mësë shkinema. Prap, nuk është e njëjta gjë. Për mendimin tim, dokumentari është shumë i vështirë. Shumë i vështirë dhe do... Ato që dinë bëjnë dokumentari janë regjisor shumë të mirë. Në fakt... Paka. Jam kurios të kuptoj ndryshimin midis një filmi me metrazh të shkurtër, metrazh të mesëm, metrazh të gjatë, filmit artistik të plot pra, dhe dokumentarit. Ju keni punuar në... Filmi metrazh të shkurtër ka specifik në vetë. Fillon që këtë dramaturgia. Jo çdo lloj subjekti, jo çdo lloj historie mund të bëhet filmi metrazh të shkurtër.
dhe është problem dramaturgjik. Dhe si til, të tërë elementet tjere që vinë më pas, elementet profesionale, regjizoriale, tjere, tjere, janë derivat i kësaj dramaturgjie cila duhet të thënë natë ritëm kohë. Dhe ka ligjet e veta, nuk mund të gjithë, ka dhe filmat të metrazh shkurtër që gjajnë se filmat të gjatë, ato janë të dështuar. Filmi shkurtër është një lloj arti krejtësisht me vete, që duhet të thush me pak mjete, nuk mund të kesh një film shkurtër me 30 personazh, është e pamundur. Filmi shkurtër, kam parë pa fund filmat shkurtër. Maksimumi do ketë 1, 2, 3, nuk e koti zbërthesh. Do një subjekt goditës, jo me një filozofi të gjatë, do gjëra të thjeshta që të godasit, gati si tregimi i shkurtër, që është 2-3 faqe dhe një roman. Ka një lloj ngjashmërie. Me pak mjete shpresë, vetëm se duhet godasi dhe do të thonë gjëra të thjeshta. Nuk mban filmin i shkurtër mesazhe të mëdha, filozofi të mëdha, më tepër si një gjë përjetuese. Por sot në botë filmi i shkurtër ekziston si një trampolin për regjizorin. Pra, i jepet një provë. Kështu shifet sot. Bën një film të shkurtër dhe aje e kredibël nesër të bësh një film të plotë. Në vitin 1999, ju fillon një karrierën tuaj të prodhimit privat me filmin me metrazh të shkurtër Funeral Business, me cilin përfaqësoni Shqipërinë në festivalin ndërkombëtar të filmit në Venecia në shtator të pot njëtit vit. Nderoheni për këtë film me çmimin Grand Prix në festivalin e filmit me metrazh të shkurtër të festivalit ndërkombëtar të Montpellier në Francë. Së pari, çfarë ndjet kur morët çmimin Grand Prix? U gëzova shumë. U gëzova shumë dhe më erdhi mirë që dhe miqtë e mi u gëzuan shumë, sepse ishte i pari film shqiptar që vinte nga një logjikë e re. Pra u krijua qendra kombëtare e kinematografisë. Dhe ky film domethënë ishte si të thuash një augur i mirë që kjo kinema, kjo lloj strukture funksionon. Pra krijon premisa dhe kjo gjë u prit shumë mirë. Dhe kjo më gëzoi shumë. Më gëzoi shumë, vërtet më gëzoi. Duhet të jeni me shumë fat. Sepse në çdo hap të rëndësishëm ju, si thua, keni marrë dhe një stimul tjetër aq më tepër ndërkombëtar, siç është një çmim. Kjo është fat. Dhe fatin dhe do ta kërkosh. Edhe aftësia, pa diskutuar. Jo, nuk e them kjo aftësia. Unë çdo gjë e kam bërë me shumë dashuri. Dhe pandaj them që ka ndoshta një shpërblim se kam punuar me shumë sakrifica, asgjë s'më është bërë lehtë. Le të shkujtojmë se mund të vinë kur përmend datat. Duket sikur ja gjithçka ecën në mënyrë kronologjike, të shpejtë, kam vujt shumë. Por doon dashurinë, dhimbjen për punë e kam shkruar dhe me njerëzit me të cilët kam punuar. Unë kam thënë gjithmonë që vërtet filmi i takon regjisorit, po pa një dashuri, po së transmetove dashurinë, s'funksionon. Unë sekretin e quaj kem të qenit i ndershëm me profesionin tënd, po me profesionin, nuk flas për gjëra të tjera, se di vetë se ç'jam. Edhe të transmetosh të tërë dashurinë, mos tradhosh, do bësh filma që ndjen. Unë s'kam bërë filma që duhem bërë, filma që atë që ndjej, po se ndjej se bëj. Kam anulluar skenar propozime të cilët janë buxhetesh i sakt, merre dhe i kam anulluar sepse nuk e kam ndjer. Nuk mund të tradhosh vetveten. Që në momentin që ti tradhon vetveten art, arti është si skopia të del, të dukesh i shëndosh, por brenda mund të jesh cop. Ky ka qenë një nga sekretet që mendoj unë. Ka punuar me kolegë të mrekullueshëm, se cili ka merit në vetë në film, pa dyshim, por është kjo të jesh i ndershëm me profesionin tënd. Po fillove të bësh pasaj të manipulosh, të imitosh, imitimi është gjëja më e keqe në botë. Sa vështirë që të realizonit filmin e parë në rrugë private, ndryshe nga vitet e shkuara ku financimi, sidoqoftë vinte nga Kino Studio? E vështirë është. Pjesa e montazhit financiar, e buxhetit është një profesion që si takon regjisorit të thelb. Por duhet ta bësh, askush nuk ta bën, duhet ta bësh vetë. Është një periudhë shumë e lodhshme, shumë fyse, shumë poshtruese. Do të rrokasësh dyert, do kërkosh lek. Është e rëndë, por është e keqe e domosdoshme që duhet bërë. Megjithatë, është një herë më mirë kjo lloj forme sesa ajo e kaluara.
Vim tek një nga sukseset tuaja më të mëdha, Parullat. E konsideroni dhe një kështu? Ky tjetër është më i mirë që kam bërë. Megjithatë, Parullat është një film të cilin publiku shqiptar dhe sidomos ai juaj ka vlerësuar. E kam bërë dhe këtë film me shumë dashuri dhe me shumë sakrifice të jashtëzakonshme. Kam pasur shumë fat në këtë film, në gjetjen e fëmijëve, të ambienteve. Edhe ishte një gjë që të gjithë e dinin këtë histori, këtë jetë, këtë trukun e propagandës komuniste, të gjithë e dinin. Dhe gjithë secili i jepte diçka nga vetja. Për shembull, Birçë Askoj, i cili ishte sekretari i partisë, realisht ishte sekretar partie në Institutarteve. Në fund të fundit, pamarsisht se ka evaluar dhe kabinet e veta që duan respektuar, se është një, kam shumë respekt për të si ndarë si individ, ndarë si artist, por kishtë diçka nga jeta vetë dhe e transmetoj natyrshëm. Po ashtu të gjithë kishin në kujtime, mbresa nga jo, ajo është 10 vjetë për para, nuk është shumë 14 vjetë. Të gjithë kishin përjetimet e tyre dhe ky gëshetim përjetimesh në mënyrë tepër naturaliste, tepër të vërtetë, ndoshta edhe atë çelësin e suksesit, domethënë kjo vërtetësi, kjo mos interpretim, mos abstragim, ti thua gjëra siç ishin, se ka herë realiteti është më magjik se çdo lloj trilli artistik, po që se e gjen atë realitet. U gjet fshati, u gjetën fëmijët, u gjet atmosfera dhe sigurisht dramaturgjia ishte kishte një lëndë e cila jepte mjaft mundësi për të bërë një film mirë, por sigurisht do mund të haqë kokën, të dështoje. Dihet në kinema, gjëja e parë që është në xhep është dështimi. Megjithatë, si do qoftë, Parullat është fituesi i çmimit të rinisë në edicionin e 54 të Festivalit Dokumentar të Filmit në Cannes. Kana kam përshtypjen ka emocione shumë të mëdha nga çdo lloj festivali tjetër në të cilët keni marrë pjesë. Unë nuk e shijova Kanën. Nuk e shijova. Nga emocionet apo? Nga emocionet, nga puna. Kisha shumë punë. Ndërkohë më isha me skenarin tjetër, kisha skenarin tjetër dhe luftoja për të gjetur bashkëprodhuesit dhe më shumë merresha për tjetrin se sa për atë çka fakti ishte një eveniment i jashtëzakonshëm që të ulesh me yjet e botës të kesh pranë se që jemi bashkë. Dhe vjen e yllë në lojnë tuaj. Në lojnë tuaj. Është vërtet një kënaqësi, një satisfakcion, e ndjen veten se një botë pak sa magjike, për ishë pranë, Nick Nolte, e tjere, e tjere, sa që ishën aty, ishën të gjithë, këtë. Pse jo dhe Van Damme. Kjo është i kënaqësi e madhe. Po është dhe një lloj eksperiencës që kupton dhe ato yjet janë po aq thjeshtë, po aq po njerëz janë. Kanë ato mitin e propagandës, televizionit e tjera tjera, po njerëz janë. Me gjithë atë, në përgjithësi nuk ju kushtoni vetes kohë për të shijuar suksesin. Është e shpreha jonë popullore, ndoshta është edhe e përbotshme. Hekuri rrihet sa është i nxehtë. Bota njef mjaft regjizor ka shumë që të cilët nuk kanë fat të punojnë. Unë këtë gjë e di mirë dhe dua të përfitoj maksimumin. Nuk koha ecën shumë shpejt dhe po shputesh vetëm shumë brapa. Është shumë e rrezikshme. Parulla tashmë është shitur në më shumë se 47 vende të botës. Për Shqipërinë, ekskluzivitetin, pra blerjen, e ka pikërisht televizioni Klan, apo jo? Po, mbas distribuimin në përsalat kinematografike, ka televizioni Klan. Si është pritur? Ju keni ndjerë reagimin e publikut, për shumë në Kan, ose ndoshta edhe në vëndet të tjera. Përse ju pati sukses këj film, përveç vizionit regizorial dhe të arritur, si subjekt, skenari shkruar nga Julieta Liçkaj? I adaptuar nga 2-3 të tjerë, edhe për shtatja kinematografike. Ndoshta që paradoksi i madh që ka brenda. Jo. Nuk e shoh kë paradoksi, unë e shoh tek shiko, një histori dy njerëz nuk e tregon njësoj. Ai është film që nuk u tregua. Ai u mor si një copë dhe e kështu. I vërtet, si një copë fshat. Dhe kjo naturalizmin do të thoshëm, kjo e vërtetë absolute.
pasi një lloj elementi regjisorial, por shumë po ta shikosh filmin unë përpiqem vet. Nuk është se e kam zbuluar unë, se nuk kam fuqi të zbuloj. Mund pëlqen një term që e kam thënë, mbase ngjit, mbase nuk është shumë adapt, po unë e kam nxjerr nga në një moment, s'do të kem qenë mirë kur e kam thënë. Më pëlqen kinema e neglizhuar. Çë sensi? Në sensin që ti mos mbash qëndrime. Mos jesh gjykatës. Kush je ti? Nuk je Zeusi. As Xhezuja, si do mbash ti qëndrim? Si do thuash ti me çend? Kush të jep ti këtë fuqi kaq hyjnore që thuash? Ky fenomen është i sakt, ky s'është i sakt, nuk është bëhet fjala për një bisedë me miq, po bëhet fjala që ti do të sillesh një histori të një kohe, të një epoke të caktuar. Si mund të jesh ti gjykatës? Leret spektatorin të jetë gjykatës, se cili ta përjetoj si që mendon ai. Kush është Gjergj Jovani që të ketë kurajën që të thotë gjithë botës që kështu e mendojnë këtë? Jo, unë nuk mendoj. Unë mendoj në një formë që të jem sami i vërtetë, sami sinqert. Tregoni një copë të realitetit. Ky është ky lloj neglizhimi në thojza mua. Kështu e shohun kineman që bëjon, mbase s'ka mund të drejtë të tjerë, ka shumë të tjerë që kanë aplikojnë realizmin magjik, hiperrealizmin, ka mjaft rryma, se cili gjen vetë vetën, aty ku e ndjen ai më vonë. Pse vendosët të bashkëpunoni me francezët për të realizuar këtë film? Që bashkëpunimi i parë me tuaj? Jo, ishte filmi Funeral Business, e cilë punova me një kompani rumune. Problemi ishte që francezët më caktuan mua. Nuk është e shkova unë ke slogans. E kaluan në përduar këtë projekt 3-4 3 regjizorë që donin. Dhe producenti, ideja e këtij filmi filloi nga një producent francez, që lexoi tregimin e Juljetit e tha ky duhet të bëjë filmin. Ishte ide e tij. Nuk e di për çfarë arsye nuk ra dakord me regjizorët e tjerë, nuk e di. Problemi i tyre pa filmin në Funeral Business në Francë. Edhe tha, a do ta bësh? Pse jo? Më pëlqeu gjetja. Gjetja shumë interesante e Juljetit sepse të gjithë e pam, por ai e nxori e sollën evidencë, kështu që duhet vlerësuar për këtë gjë. Kudo ku jepet mundësia e them. Pastaj fillon të rrejë procedurë që është bësh një film, pastaj harohet të sigurt, pastaj është prall, tregim, pastaj fillon një tjetër histori, një tjetër aventurë. Sa vështirë është që të zgjedhësh aktorët që do të interpretojnë në një film? Sa vështirë ka qenë për ju konkretisht? E vështirë është. E vështirë. Po jo vjen gradualisht. Nuk vendoset brenda një dite, as dy ditësh, as. E është një fazë që ka kone vetë, buron, do vi vetë, do vi vetë. Ka një konflikt, le të themi, real, ose më saktë ndjeshëm, midis brezash në kinematografinë shqiptare? Ndjehet? Ka, është vërtet. Problemi i kinemas shqiptare, duke parë në këtë prizëm, unë do thosha ndahet në dy kategori principale. E para është një kinema shumë e dobët. Një sasi e madhe filmesh, por shumë e dobët. Do thosha që 90% të filmeve kanë qenë të dobët shumë, të papashëm. Por dhe 10% ka filme që janë shumë, shumë të mirë. Tani ta them në mënyrë kështu, si më mor, budallëjt e fshatit janë budallëjt e fshatit. Ato nuk kontojnë në çdo lloj arsyetimi. Sa ishte budallan atko, vazhdon të jetë budallan sot, nuk e di. U bën regjisor kot. Se ishte një vend pune, një emrim, mos shkonte e zem në Peqin, do rritën kjo në studio. Një rogë e mirë, një jetë me një kualitet jo të keq. Edhe kështu bën, to të shi nuk kontojnë. Problemi është ka ato që kanë vlera. Ato që kanë vlera e shikojnë këtë loj konflikti ose këtë loj mërdhënje me zgjuarësi. Pra, e shikojnë si një biznes, o është të shofë dhe unë, që të marri nga i riu, atë të qëfarë i duhet, atë gjakun e ri, atë energjin, atë kineman e re, forcën, dhe i riu të marri nga ju eksperiencën dhe bagajin e ti të madhë, të profesionit. Në qovë se shikohet në këtë raport biznesit të marrësh dhe t'japësh, mu them se kjo shkon drejt progresit.
Por gjithë problemin e ngatarojnë në fal për shprehjen budallit e fshatit, që janë shumë. Janë vërtet budallit e fshatit. Dhe këto ngatarojnë. Nuk kanë qullosur asgjë në jetën e tyre, vinë, ngatarohen, krijojnë zhurma, por çdo vend i botës si ka këto. Këto do të eliminon koha gradualisht, sa eliminon, sa nuk eliminon, por gjithmonë është një forcë prezente që s'mund ta neglizhosh, ato ekzistojnë. Se kina asë, kështu se njerëz janë mund të jetë mrekullueshëm, kupton? Flasim gjithmonë në aspektin profesional, jo në aspektin njerëzor. Është problem komplet tjetër. Ndoshta edhe prej tyre un kam miq. Prodhimet e pas diktaturës, prodhimet e filmit, pra pas diktaturës në Shqipëri, por dhe në vende të tjera në zhvillim, i përkasin asaj që quhet filmi tranzitiv. Është e vërtetë kjo? Kjo është përcaktuar, domethënë, nga kritikët. Uhum. Si është gjetur një emër, një rrymë të caktuar, një periudhë më saktë të caktuar, dhe është vënë emri kinemaja, filmi tranzitiv ose kinemaja tranzitive. Kjo filloi me një, si thosh, çelësi që hapi derën e kësaj ishte liria. Pra bëhet fjalë për një kinema e cila nuk ka qenë e lirë, dhe tash është e lirë. Dhe kjo liria është e çuditshme, liria të de. Liria është shumë e rrezikshme. Liria nuk është liri. Liria në vetvete është, siç mendoj unë, mbase kam gabim, liria është liria për të kërkuar lirinë. Dhe kjo kinema kështu filloi, det kërkimit. Pa të tjerë që gabuan, që e quajnë lirinë, u dejen dhe thanë shaj, bërtit, moho. Ajo pasaj është quajtë u deve nga liria, ndërsa pjesa më e madhe e filmave cilësor të kësaj periude është që gjetën forcën ose kurajën për të kërkuar lirinë, për të kërkuar elementet të reja, shprese, kinematografike, për të dhënë emocionet të reja, energji të reja, edhe në i farmasa kjo shumë kinema e rrezikshme, kjo do të mbyllet si histori. S'duhet të vazhdoj më, se mbaron tranzicioni, do mbaron edhe kjo kinema. Kjo do njihet në historinë e kinemas të ish vendeve komuniste si një periudhë e domosdoshme e cila do ketë 3, 4, 5 filma të mirë, po jo më shumë. Siç është No Man's Land, që është një film i mrekullueshëm që i vjen nga kjo lloj kinemaje. Ndoshta disa filma të tjerë. Pse ka dhe filma shumë të dobët. Shumë të dobët. Se u hutuan, ti nuk e të drejtë thuash gjithçka, duke u hutuan nga dëshira për të thënë shumë dhe u konfunduan, ka filma që janë tepër konfuz. Që se themu po thotë gjithë publiku që i shef. Ndryshe nga aktorët e nga regjizorët e mëparshëm, por dhe nga regjizorët, nga brezi i ri regjizorëve, ju jeni aktualisht regjizori me më shumë aktivitet, me më shumë prodhimtari kinematografike në Shqipëri. Madje të suksesshme dhe të respektuar edhe jashtë vendit, siç e përmendëm. Çfarë ju ndihmon të keni kaq shumë aktivitet në një situatë të këtillë të kinematografisë shqiptare, përveç atyre që tham pak. Kjo është me karakter individual. Unë të gjitha e bëj me shumë. Edhe punë të mira dhe butallëqe. Unë kam për butallëqe sa duash dhe vazhdoj të bëj. Po të gjitha e bëj me shumë. Edhe filmin e kam me shumë, nuk kam atë. Domthonë atë që ndjej i jepem. Kinemaja është kthyer pjesë e jetës time. Unë nuk mund të jetoj pa kinema. Mund të jetoj pa çdo gjë, po më hoqet drejtën të bëj film. Më mirë me të drejtën për të jetuar. Kështu që unë jap të gjithë energjitë e mia, gjithë potencialin tim. Harroj familjen, harroj gruan, harroj miqt të gjithë kur filloj që merrem me një punë. Harroj gjithçka. Pastaj sigurisht, mbarohet ajo pse ku të kthehem, ke shokët, ke miqt, ke gruaja, ke familja. Ne ishim në shtëpinë tuaj së bashku me stafin e programit pak ditë më parë. Faleminderit së pari që na mirëpritët. Do të ftoja regjin të na tregonte ambientin e zyrës tuaj dhe disa prej çmimeve që ju keni fituar. Zyra është pjesa e shtëpisë ku punoj unë, studio. Studio. E cilat janë disa nga festivalet dhe çmimet që keni fituar? Unë nuk dua të rrezikoj të përmend, kam frikë se mos bëj ndonjë gabim. Në fakt janë shumë, po çon si ka. Për ju është më e rëndësishme dhuntia dhe pasioni për filmin apo puna që një regjisor duhet të bëjë për të? Gjitha bashkë, s'u ndajnë. Por janë shumë të lidhura me
fjalën profesion mund të jesh i kompletuar në profesion, nuk do të jap shembuj konkret, por ka shumë shembuj dhe kanë qenë mjaft mirë përgatitur me anën profesionale dhe firmat i kanë dobët. Por ka të tjerë që janë vetëm me pasion, dhe kjo fatkeqësi shumë evidente, vetëm me pasion dhe më mos njohje profesionale dhe përsëri nuk janë eficient si firma. Unë do të thosha që një ndërthurje të dyjave ndoshta do të cilte një rezultat pozitiv. Shohim ndërkohë këtu i bëhet fjalë pikërisht për festivalin e Mesdheut, apo jo? Po. Unë tash nuk para shoh filmin asy. Ajo do të kenë atë. Çfarë do të jepnë ty kinematografisë shqiptare, nëse do të kishit mundësinë ta bënit këtë? Do të ishit në një post të caktuar politik që mund ta bënit këtë? Po ç'të them unë? Fatkeqësisht ose ndoshta fatmirësisht, unë nuk i përkas asnjë lloj, s'kam asnjë lloj mbrojtje apologjie politike. Unë jam, si ta them, lumërtari në det hapur me një vel vet. S'kam. Kjo ka qenë zgjidhja ime. Ndoshta gatja e thotë, në qoftë se do jesh i angazhuar, do bësh filma për partinë tënde. Dhe që në momentin që ti bën filma për partinë, ke vdekur si artist. Unë këtë gjë nuk e bëj. Këtë kompromis nuk e kam bërë dhe s'do ta bëj. Kuptohet, kam miq si të majt, si të djatë, se ka njerëz të ndershëm, të mirë, miq të mi. Por vetë, kështu që duke mos qenë në asnjë lloj raporti të kësaj marrëdhënie, nuk di çfarë të them. Nuk mund të bëhem, mos më bën dot njerëz, sepse s'kam asnjë lloj apologjie, kush do bëj? Të dalim tek filmi juaj i fundit, I dashur armik, për cilin thatë se është më i bukur se sa parollat disa momente më parë. Për vizionin tuaj. Problemi i regjisorit është e kundërta e marrëdhënies në jetë. Ne për çdo film është si një vajzë re që bie në dashuri. Ose një dashuri më e madhe se një dashuri, dashuria intelektuale, domethënë me veprën, me artin, është për mua është më e fortë se ajo që është karnale e vërteta në jetën e përditshme. Dhe tash jam në dashuri me këtë të fundit, kështu që mbas edhe gaboj kur them është më i mirë. Po çik më i mirë duhet të jetë sepse ka kushtuar dy fishin më shumë edhe në kinema industria konton shumë. Është pikërisht dhe dëshira juaj pra për të bërë një film me e kisha ëndër këtë me luftë, siç thotë. Vjen nga një histori e familjes, jo 100% se kuptohet. Ndoshta ajo e familjes ka gjithë personazhet janë real. Vin nga jeta, nga e vërteta jetësore. Ka punu me shumë dashuri, nuk e di. Do zotit pritet mirë, se jashtë kolegë të ndryshëm kanë folë. Për shembull, është problematik, dihet që ka probleme si film, për pjesën e mesazhit, filozofisë, por le të shpresojmë. Çfarë probleme, çfarë probleme është? Jo, problem. Apo nuk doni të zhvilloni jo, nuk është, filmin. Jo, është disi është cilësuar si film atipik, jo atipik, si ta themi, jo tipik. Pra që dihet që bota ka klishet e veta në kokë. Ka klishen për një oficer, ka klishen për një çifut, ka klishen për një partizan aktiv, sigurisht brenda një kohe të caktuar, pas përkohë. Ka një klishe për moralin, ç'është e mirë, ç'është e keqe. Unë nuk jam aq më çu sa të ndërtoj raporte jashtë klisheve, jashtë bindjeve njerëzore, por vetë kjo histori, siç e thash edhe më parë, domethënë nganjëherë e vërtetë jetësore është më magjike se çdo lloj trilli, dhe këtu është vetë magjia që vjen nga jeta. Nuk e kam shpikur unë subjektin. E vjen buron. Dhe për këtë moment jam i dashuruar me këtë lloj, kam shumë emocion. Shpresoj. Do të lutesha regjisë, nuk e di nëse do të ishte e mundur në këto momente, të ndaleshim tek funeral business, parullat dhe tek realizimi juaj i fundit, për cilën ju falenderoj, na keni sjell disa imazhe ekskluzive, pra që shfaqen për herë të parë në një ekran.
ky ishte funeral business. Ky ishte. Çfarë ndjeni kur e shikoni? I riktheheni, i shihni ndonjëherë jo, realizimin? Jo, asnjëherë nuk e shoh. Kam përshtypjen se pëlqen në përgjithësi regjisorëve ta bëjnë këtë, përse? Pendohen për një gjë që se kanë. Sigurisht, sigurisht. Për çfarë jeni penduar ju në rastin konkret? Nuk kam ndonjë pishmand të madh, por mund kisha bërë gjëra më mirë. E mira nuk ka fund. Por mu më bëjnë keq, po t'i shof, se kam shumë kujtime. Edhe kthehesh nostalgji, të merr malli. Edhe nganjëherë jam ende i ri që për të parë mbrapa. E qartë. Ndoshta më vonë do të bëhem më nostalgjik, të shof, do rri, do t'i flas, do t'i mërzis njerëzit, kështu bëra unë atëherë. Tash i kam hallin. Siç është kjo rrugë këtu përpara. Kalojmë tek parullat. Mirë, mësuesit e tjerë si ndajnë shkollën? Sipas regjistrit shoku mësues, vajzave i lënë më të lehtat kurse nxënësve të sëmurë i lënë pika të is ose presja. U të kanë me sy të kish të japin më. Në fakt më vështirë mësues përsëja. Për parullat? Gjithë të kthesi që ka ADV e bugur. Në një moment më jemi. Po, ka një moment shumë bugur, për që do të rëdhe një bugur. Pra sipas emrave në regjistrë. Po marrë një shkronjë? Me fëmijët, me fëmijët kanë brillante. Një kishte ditëlindjen një fëmijë. Edhe i bëmë edhe një dhurat, i kështë ditinim, Coca-Cola gjërë. Pasaj, kur i ka unë, merë edhe një letër që gjithë fshatë, gjithë këtë fshatë më da ditinit, me i copë letër. Ti po e shumë, jeshme në. Ja, kjo për shumë nuk të regohet në letërsi. Si do marrë shgurin, si do vesh shgurin, ajo është përse. Mita të me gjithë dramën që ka brënda parullat, ka dhe disa situata vërtet shumë komike, edhe... Pa, gjithë e po komike ka qenë. Pikërisht. Ajo është... Ajo është... Mirë ato që e panë realisht dhe e përjetuan realisht, ju në përburgje dhe vuajtë dhe sakrifikuan, por në një sens edhe është një paradoks, një absurditet totale. Me një marri, se që është komunizmi, dhe me thënë, është marria më e madhe e botës, dhe me thënë, është një perversitet, një, se po për propagandë, nuk e kam për propagandë, po është një plegjatur vjedhjesh i desh, i cila pas e u transformua në i lloj sistemi feudalist në Shqipëri, që si që asë komunizm, se ndrysh është si ideal, komunizm është tjetër gjë, po në aplikim është gjë më ne bashku me ignorancën, u këthy një përbindesh një mostër, sa që ishe tragjike e të mërshme, a që ishe dhe komika, që paradoksale, që absurditetesh. Që probleme kishen dhe me që probleme okupoheshin, mereshin. Dalemi tek realizimi juaj i fundit, i dashur armik, edhe njerë faleminderit, përse pamjet janë ekskluzive, nuk janë shfaqur asnjëherë. Do t'i shohim në këtë moment. Ndërkohë filmi është shitur në disa vende të botës apo jo? Në disa prej rrjeteve kyçore televizive. Po është shitur sepse to e para blen filmin. Domethënë u bë me financimin e tyre kryesisht. Pra ka qenë një ndihmës financiare. Po sigurisht, ato si thua e para blen filmin në televizionin Arte. Po. Franco-gjerman. Franco-gjerman. Në DR është një televizion i Hamburgut. Në HK është televizioni japonez. I cili mbulon pothuajse gjithë Azin. Në Sundance të në Amerikë do t'i bëhet transmetimi televiziv, nuk e di e saktë emrin, mos e shqiptoj gabim.
kjo është për momentin sigurisht. Pastaj do distribuohet, po gjithmonë këto vijnë mbas në çfaqjes në përsalla. Qartë. Kam dëshirë që mbas e merr dhe klani. Po e mori. Është intendent. Kur lizon ushtrinë me mish, mos ke frik, do të paguaj. Po, ka bllon pa parë duke e ku vete. Ti pse nuk ti ha parë, vetëm as më. Ai shikon Gjermanin që po vjen, apo të na e marri kalin xhaba. Mas orës 6 të mbrëmjes, fushkatohet! Me një lëp! O, bilet! Pas akshami! Prite. Benjamin këto. Mi ngarkon makinë. Ishim pamje të shfaqura për të parë në ekran televiziv shqiptar nga filmi I Dashur Amik, realizimi më I fundit të regjisorit Gjergj Gjovani me cilin jemi në studio sonte. Sa vështirë është të zgjidhni shoqërimet, pra të ndërtoni zgjedhjen figurative të filmave? Është e vështirë e vërtet. Unë e quaj një nga momentet tepër decisive për të ardhmen e filmit. E quaj një nga pikat më të rëndësishme. Vuaj shumë fakt, punoj jashtë masë për gjetjen këtë, por kam pas kolegë të mirë. S'kam qenë asnjëri vetëm, kam pas ndihmën e kolegëve të mi, piktorëve. Shqipëria ka piktorë të mirë, kjo është e vërtetë. Njerëz që kanë shije, që kanë vizion. Përgjithsisht treva e Ballkanit nuk vuan nga kjo punë. Nuk e di, është natyra jonë ose është, nuk e di, instinktive nga vjen. Por ka njerëz që unë kam punuar me Durim Nezirin, është miku im, piktor I sakt. I mençur, punojmë gjatë, shkojmë bashkë, I kërkojmë. Kam punu dhe me piktorë tjerë shumë të mirë, në Arben Bashën, dhe shumë tjerë, ku si mbajmë atë gjithë emrat. Nuk ka. Por shumë e rëndësishme dhe unë jam një rëndësi të jashtëzakonshme. Po përsa I për këtë skenave masive, kam dëgjuar që dikur nuk ka qenë shumë e vështirë të ndërtoj një skenë masive në një film, pra të mblidhje njerëzit. Sot e para nuk të vjen kush falas kanë përshtypjen. Sigurisht, sigurisht. Për t'i mbledhur? Prandaj thuhet që jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, filmi dallohet nga buxheti. Në qoftë se ke buxhet, sigurisht që vjen, kushdo vjen. Sot ka tjetër mekanizëm. Atëherë dikur I thriste komiteti I partisë, jep të urdhën ndërmarrjes, gjithçka ishte fiktive. E doje gjithë qytetin e Korçës, me të gjithë Korçën. Nëse sot
ka njerëz të specializuar të cilët merren me këtë punë, që kontaktojnë me njerëz, që bëjnë pagesa. Tjetër logjik. Duhet të ndalem pak tek prindrit tuaj, tek marrëdhënia që keni patur me ta, që në fillim të programit ju na treguat edhe për mungesën ndaj babait tuaj. Gjithsesi, çfarë marrëdhënie keni patur dhe vazhdoni të keni me ta? Janë të rallë njerëzit që nuk lavdërojnë familjen. Thotë në njëri që ka familje të keqe, ose kam dëgjuar deri më sot, përveç një rasti në letërsi ose në art. Shumë të mirë e kam pas. I madh është, unë adhuroj, e respektoj. Zihem shumë. Kemi shumë probleme. Kur bashkëpunojmë, është luftë e hapur në shtëpi. Unë nxehem, jam natyrë nervoze nga njëherë dhe në base e kaloj fjalorin, mund ta kem fyer, e kërkoj ndjesë, e kam fyer. Po ai nuk është më pak, ai më fyen mua, ç'i e ti ç'jam unë. Pastaj në drek pajtohemi. Pim nga një gotë reki, dhe agru fash. Dërsa me nënën, nëna është një grua që vjen nga një familje e njohur, me tradita, me kulturë, nga babaj, pa dyshim, janë shumë me traditë. Po dhe nga nëna, diçka me disë feudalizmit e borgjezi, si familje, një feudoborgjeze, një grua intelektuale, cila gjithashtu ka një kontribut madh në formimin tim. Në prindemi unë respektoj të dy. Kujt i ngjani më shumë, nga kush keni marrë më shumë? Varet, varet. Ça thon kur bëj prapësira, thon i ngjani filan xhaxhaj, thon se ka qenë njëri i prap shumë. Kur bëj punë të mira, thon i ngja babës. Kështu më ku e di kujt i ngjani. Jam kurioz, keni fituar në një çmim kombëtar ju në Shqipëri? Jo, në Shqipëri unë kam problemin shumë të kopësitur. Fatkeqësisht, në një film është dhe emri im, dhe emri babës, dhe emri Luizës. Jo gjithmonë. Tashi çmimi o do marrë Luiza, po marrë Luiza s'marr unë, kjo është Shqipëria. Po mora unë s'do marrë Luiza, po mori babai s'do marr unë. Kështu që përgjithsisht kam preferuar të marrën ato më shumë. Unë kam marr sistemin unë jashtë kufive. Brenda kufive ja lehet, megjithëse Luiza ka marrë çmim se aktorja më e mirë në filmin Slogans, Parullat, në Tokyo, u shpallë aktorja më e mirë. Mori kupën, trofeon e aktores më të mirë. E ka marrë dhe ndoshtë një film, po. Kryesisht Luiza, çmimet i merë, kur se marrë. Këshu është, pa ishë me talitet e jonë, pëse do të trejadet e marrë gjergjit. Do të shëronit nga të regonit si e në njërë me aktoren time të preferuar, unë duhet të themë, sa në të nuk. Zonjë Luiza Gjovani? E kam pasur një klasë. A e njërë që në student. Fakultet? Student. Në në jemi lidur se tu është vitin e dytë. Vitin e parë jo, vitin e parë nuk shkonim mirë me njëri tjetëri. Si që ndodhë rëndomë. Jo, se shkonim keqë, po. E jam lidur në shkollë. Êshtë me thjeshtë të jetosh me dikë, apo të punosh me të? Me vështirë, me thjeshtë. Kudi, unë. Kudi. E vështirë, çdo marrëdhënie është e vështirë. Do të pat, po pati tolerancë dhe mirë kuptim, gjithçka shkon mirë. Luiza është tjetër natyrë, krejt ndryshe nga unë. Unë jam krejt ndryshe nga jo, po dëgjoj. Funksionon. Po nuk jam specialist, ekspert që të rishpjegoj, të ridimensionoj, të them, të ngatëroj kudi unë marrëdhënie të intime. Ndoshta është e vështirë, për mua është e vështirë, domethënë që të jap një. Ka ndonjë moment në cilin do ta zgjidhnit si më të bukurin e marrëdhënies suaj shumë disa vjeçare? Për mua gjithkohë ka qenë e bukur, për të thënë vërtetën. Lizën e kam grua, e kam shoqe, e kam kolege. Pastaj si mbas mundësis, nganjëherë kthehet me të grua, nganjëherë i takon tjetë kolege, nganjëherë i takon tjetë shoqe. Si mbas raporteve, nuk kam të ndara marrëdhëniet. Cili ka qenë momenti më i bukur i adoleshencës suaj? Ose më i vështirë, se adoleshenca sa e bukur aq dhe e vështirë, si më është? Kam qenë kështu as
As në qëllë, as në tokë? As në tokë. I pa konsolidum, i halakatur, kështu, as në qëllë, as në tokë. Ju kryojnë besim njerëzit që ju rrethojnë? Përveç familjes, familja gjithmonë kryojnë besim. Sigurisht, po s'pate besim, as gjithë zbëhet, po sigurisht më kryojnë besim. Kam miq, kolegë që më kryojnë besim të jeshtë zakonshëm. Se në zhgënjur as njerë nga besimi që keni patur të këta? Unë? Po. Kam pas raste që jam në zhgënjur. Po jo kryojnë, kam pas. Sidomos aty ku, kam pas, fatkeqësisht kam pas. Kam përpiqem t'i harroj. Po jeni zhgënjur më shumë nga jeta personale apo profesionale? Profesionale. Pse? Çfarë ka zhgënjur? Ka njerëz janë abuziv që... Egoist, e qartë. Jo më shumë se egoist, jo nuk e shofë egoizmi, sepse kur punoj me njerëz, dua mbije mua të jem shefi. Se tu shëgjizori dhe nuk ka raport e egoizmi. Dhe duke qenë unë si të thuash baba i filmit, unë kam dëshirë që të gjithë, janë si fëmijët e mi, të gjithë të japin maksimumin e tyre, nuk ka egoizëm në një grup, real punës, si se punojmë gjithë për një qëllim. A ti vjen mirë tetë më të mirë, nuk ka egoizëm, ka vetëm dashuri, por ka pas tek tuk njerëz, domthonë po le të harrojmë. Kam harruar. Pra ju harroni shpejt, falni shpejt. Varet, ka njerëz fal derisa të des. Ka disa që nuk i fal derisa të des. Po përgjithsisht fal. Dhe çfarë nuk falni ju? Vështirë të thuat gjithsesi. Varet për njerëz që të unë e kuptoj që në art ka xhelozi. Ka ambicie, ka zili, ka zili është gjëja më e keqe e njerëzimit, po ekziston, nuk e mohojmë dot. Edhe unë vetë jam xhelos. Edhe unë vetë nganjëherë bëhem zili qartë. Kjo është e vërtetë, bëhem për tjerët. Por nuk i bëj keq. Problemi është ti mos i bësh keq. Po brenda shpirtit, shikosh një film mirë, ke edhe atë ndjesinë që merr për jetim, oh, ky është film i bukur, e shef kënaqesh. Mbas pak vjen zili, atë po mirë, ta kisha bërë unë. Shi, e bëni mirë. Domthonë, edhe të pëlqen, po dhe një çik të djeg. Është artilla artisti, nuk është shenjtë artisti. Por problemi është kur tjetër të bën keq, që saboton, që do të prishë një vepër, ajo është pastaj akt kriminal, dhe ka që kriminalit s'mund të pajtohesh. Pajtohesh me kriminalitetin është në këtë pikë nuk fal. Edhe fatkeqësisht ka njerëz domethënë që janë dhe mes nesh edhe urren, kujtojnë sikur ndihmojnë, por sabotojnë, prishin raportet, një pjesë nga zelia, një pjesë nga ignoranca, është problemi i ignorancës. Shpesh tek ne ndodh që asnjëherë shumë rrallë ndodh që njeriu i dur në vendin e dur, tu shpesh në vendin e dur vijnë njerëz primitiv. Do të thonë kuptimin primitiv fshatar që vjen, po se ka fshatar që janë shumë të mençur dhe bëjnë çuditëra, po mbeten në psikologjinë e fshatarit të varfër dhe të vogël. Këto njerëz ndikojnë, këto njerëz nuk i fal. Nuk i fal se nuk është puna e këtij Gjergji. Tu është për një gjë sublime, për një gjë të shenjtë. Kineman, as e kam shpikun, as do të mbytet me mua. Dhe as, unë jam si gjithë tjere dikush, kinemaja do të vinë brezat të tjerë, kinemaja do të vinë dita që do studiohet, do hyrë në tekstet, si që në tekstet në shkollore, si që ka bota, do studiohet, do kryoj, do lejë gjurëmën e komtares, e historisë, është pjesë e historisë kinemaja. Bota sot, historia Amerikës nuk gjykohet më nga librat, gjykohet nga veprat filmike cilët shpërfaqen, analizojnë epoka të ndryshme. Filloi sepse arti kinemaja, sidomos kinemaja ka një aksion që e rëndësishme është të fiksosh kohën. Ajo është vlerë. Pse është i madh Chaplini? Jo vetëm për humorin, kohët moderne. Fiksoi Amerikën asaj kohe. Prandaj është gjeni. E po, kjo do përkushtim njerëz që pengojnë, që sabotojnë, që nuk e duan këtë punë, duhet largohen, duhet aq forcë, unë s'kam në forcë të madhe, përfaqësoj një gjë, por këtë e ndjej dhe e them. Çfarë nuk pëlqeni në jetën tuaj të përditshme, aktualisht? Shumë gjëra, shumë. Po çfarë pëlqeni? Unë jam mirë kur punoj. Jam mirë vetëm kur punoj. Kur s'punoj, kam probleme, krijoj shumë probleme. Ju trëmbe ardhmja profesionale, të themi? Ankth krijon ankth. Cila është ajo gjë që ju mendoni se keni humbur për gjithë një? Këtu në përgjithësi duhet ta lidh me adoleshencën, sepse është një moshë që me kalimin e viteve të paktën u mbet atë ëndrrën e madhe kanë përshtypjen që kanë adoleshencë. Ndoshta në një kohë tjetër, mbas shumë vitesh të kuptoj që kam humbur, tash ende jam konfuz. Jam ende konfuz, shof
kam tjetër objekcion për para dhe... Ndoshta më vonë do them kam humbur këtë, pëse kam bërë këtë analizë. Qartë. I bindeni më shumë instiktit apo arsyes? Instiktit. Instiktit. Ndjen. Ndjen gjërat, unë instiktit i besoj. Besoni tek Zoti? Sigurisht. Supersticioz? Ja, jo shumë. Nostalgjik? Ja. Jo shumë. Fatë edhe pak më parë, s'ka shumë arsye për çfarë. Ne vërkoseni shpesh, na treguat një moment me babanë tuaj pak më parë? Shpesh, më bëhem nervoz shpejt. Mbien nervat, 30 sekonda i kam, ato 30 sekonda jam. Është smundje profesionale, nuk di unë një regjisor që mos jetë nervoz. Cila është ajo gjë për cilën do të dëshironi të mos kish kufi? O, sa gjëra që mos kemi. Njëra duhet të jenë financimet, besoj, për prodhimin e filmeve, jo? Edhe. Mos kish kufi... Do duhet që kinemaja të funksiononte, të ktheshe në ciklin e jetës shqiptare. Pra të bëshë një gjë e prekshme, e domosdoshme. Kjo më basë është pak utopike për Shqipërinë, një vendi vogël, jo me një traditë mirë kinematografike, pa një edukatë shumë, si të mos kjo kohë tranzicioni prishë shumë raporte. Po kam qefë që kinemaja të jetë prezente, të bëhet pjesët domosdoshme ushqim shpirtëror i shoqërisë shqiptare. Në qofë se arrihet kjo, kjo shumë e vështirë, kjo varet edhe nga vlerat e filmit, mbi të gjitha, po edhe nga një strategji për zhvillimin e këtij arti në Shqipëri, që është tepër sporadik. Çfarë fjalë ju pëlqen të thoni më shpesh ose ta dëgjoni më shpesh? Shpirt, zemër. Po ndonjë fjalë që nuk ju pëlqen t'i thoni? Janë shumë. Ju zdo më pëlqente. Sa është ora? Ju zdo më pëlqente. Dhe një zhurmë që ju shqetson nuk e pëlqeni as pak, ka? Dhe një zhurmë auditive, nuk e dim. Ka shumë. Ato që kam pas, dhe më thënë, ka zhurmë që më pëlqenë shumë, për ka dhe që s'pëlqenë. Këto që janë të alergjiki kanë me këtë gjami, me bukë peshku, që janë të letra që i grisën. Këto më kërën alergji. Por ka ca zhurma që më pëlqenjë shumë, për shumë më pëlqenjë të ndëgjoj zëra. Zëra që vinë nga largë. Të ndëgjoj zërat e tyre, dhe më jep idenë që ka një jetë, është një botë tjetër, personajët tjerë, dhe më personajët në sensin njerëzor, real, jo kinematografik, që ftasin, që komunikojnë. Natën, ku shikoje, shumë bëjmen të kam banuke rruga Durësit, të ofshë sa gjijet që punoshin natën, në jepshë një loj muzike, në kryo di një loj komoditete, shumë, pra që ka një jetë, që jetë a vazhdojnë. Së ndihesh edhe ka që vetëm në mes të natës. Sigurisht, një zhurmë, një... që ofë dhe një kali makine, ndihesh që ka një jetë, e kumë, në që ajo pasë. Për që farë jeni më shumë tolerant, ju? Po për të gjitha jam tolerant jam si natyrë. Natyrë. Sidomos me miqtë e mi të afërt që i du shumë, tolerant jam. Nuk thash, unë më shqetësojnë të tjera gjëra, domethënë nuk më shqetësojnë. Me gjërat e vogla nuk. Nuk ju kushton rëndësi. Po përgjithsisht unë kam miqtë e mi unë i vlerësoj shumë. Kam njerëz të mirë shumë si shokë, si miq. I du shumë. Kjo që është absurd të mendoj që mund të nxehem me shokët e mi të afërt, nuk jam. Në jetë edhe nuk jam nxehur ndonjëherë me miqtë e mi, po unë nxehem me të tjerë racash domethënë që vinë nga ta rrojnë. Po me miqtë e mi ku si do nxehem? Toleranca shu është elementi bazë i një dashurie, i një miqësie të vërtetë, por se tolerant. Duhet pranuar miku, shoku nëse e do shumë, e do ashtu siç është. Se për atë arsye e do. Kështu që do ti do jesh tolerant, ose po se tolerancë do ta kesh me mik. Cili është virtyti që preferoni më shumë? Të jesh i vërtet. Jo i mirë ose i keq. Mund të jesh dhe bur i keq. Të jesh i vërtet. I drejt për drejt. Të jesh i vërtet. Të që bëj e bëj, se këshu e mendoj, qofë se njëri u më i zi, po. Të jesh i vërtet. Shkëmtari ju e i preferuar?
E përzidhni dot, apo keni vështirë? Unë kam një parim timin në kokë, që nuk përcaktoj emër, përcaktoj vepra. Po vepra që mund ka dhenë, janë shumë që mund ka dhenë. Po një që më rinjë gjithmonë në kokë, janë dy që më rinjë gjithmonë në kokë, tre, të që mështohen ato të gjithë, të që fillojë flasë me mështohen me shumë, po fillojë të që... Por një goditje të madhe, më ka dhenë, kur kam lexuar për herë të parë Robinson Crusoe, të Defoe. Ajo mënyra se si ndërton jetën në raporti me mjetet e prodhimit, me ekzistencën e tij, është forca e madhe e njerëz, ç'e bën njeriu, ç'e forca ka njeriu, domethënë se kjo më ka bërë shumë ushtypi pastaj kal. Dhe pastaj kur kam gjendje të tjera, kishia i kthehem shpesh Dickensit. Dickensit i kthehem, e rilexoj. Pastaj janë shumë vepra të tjera. Bota është aq e pasur me shkrimtarë sa është i thesar i madh që jeta nuk i mjafton asnjëherë jut që ti eksploroj të gjithë. Bota ka për ditë ka shkrimtar të mëdhej, ka shumë. Ka letërsi shqipe të mrekullueshme, letërsi shqipe kam shumë qejf. Përpos disa shkrimtarëve që janë vërtet cilësor, por edhe të tjerë që ndoshta s'kan atë famë ose atë bujë, kanë vepra të mrekullueshme, tregime për sosura. Fatmirësisht treva jonë, domethënë në Shqipëri për letërsi s'ka vujt kur ndoshta. Jo një, janë shumë këta. Regjisori juaj i preferuar, shqiptar ose i huaj, nuk ka rëndësi. Prap janë shumë. Shqiptarja nuk janë shumë. Shqiptar ka filmat, disa filmat mirë, vlerësoj filmat e Anagnostit, është një regjisor, është më i konsoliduari. Po ashtu Viktori ka filmat mirë, Krisa Idhamo, Kujtim Qashku, kolektemi ka bërë filma me tendencët mira, Fatmir Koqi, Artami Naroli, që janë djemë që i po po japit një kontribut që unë i vlerësoj. Jo të gjitha punë, ka diçka që kanë të mirë dhe duhet vlerësu. Ka. Nuk është zi kjo punë. Ka ngjyra, ka një penelat. Puna është ende në... S'ka marrë rrugë, s'ka marrë udhë. Po, ka elementet të mira. Kinematografike, Shqipëria ka. Nuk, po shumë pak. Është gjënafë. Sa kishtë një dore filmet e mirë shqiptarë. S'kishtë ndodhë të ndryshë në faktë. Por, shpresojmë që artmja të jetë më rozë. Ne, e urojmë vërtet. Shpresojmë. Me çfarë po merrim momentalisht? Momentalisht... Se tu është kam tre punë. Tre projekte. Në njërin jam i inkuadruar, i angazhuar, jo si regjisor. Po është shpia filmike me cilin... Unë jam pjestar një shpia filmike që kam kryu me një ortakun tim, për ishë producent i Mirfit, unë si janë producent, Zotin Tasellari, edhe aji po okupohet, po punon për të realizuar një film të Dimitri Anagnostit. Nuk pun të klasë, është vetë ime, është aji, kur mërë një atë në intervjisi të thotë, se që a filmi është, pas aji është njëri me i karakter shumë të konsoliduar dhe gjërat i të qarta të sakta që unë s'pun të klasë për vepër në një. Ndërkohë kam një projekt, një film që quhet Misionari, i cili është për vitin tjetër, kam dëshirë të prodhim. I plot, është një bashkëprodhim franco-kanadez dhe shqiptar. Kam pas edhe një ide për të bërë një serial televiziv, pak a shumë, diçka më komerciale, jo arti vërtet. Qa? Televizioni është diçka më është komercial, gjithsesi, është thelbi i televizionit, televizioni pa komerc nuk mund të kuptohet. S'mbjeton dot. S'mbjeton. Një film italo-shqiptar me temë pak spekulative të mafjas shqiptaro-italiane. Pres të marrë disa dosje nga Ministria e Rendit, që të bëjë një punë serioze, mos, jo me gojdhana, aj sa që mund të lejohet, kuptohet. Një lloj, jo si pjovra e Damianos, unë ta podi versioni parë, sërit e para që i gjëroj Damiano-Damiani, që ishin vërtet film serioz, një versioni tilë, disi komercial, kam qef të bëjë. Do të filloj janë 4 seri, ta në shqiptarë kuptohet, pasaj të shumë qovë se ka një loj. Paka shumë. Në këto momente, kam bine që janë duke ju ndjekur njerës të cilët keni takuar sot, do të takon ndoshta dhe pas pak, por dhe njerës të cilët ndoshta ju mungoni, edhe njerës që nuk ju njojnë. Cilët do t'ishte një mesaj për ta, për t'ju uruar natën e mirë, drejt përse drejt nga Studio Blu? Po, sot është ditë e shenjtë.
ju e thatë për para Pashkët dhe sotit e shenë, shu që unë një rojë pache, mirësi, ujë me gjuhë fetare, dashuri, lukëturi, ka qëmë. Falenderit shumë që ishit sonte me ne në Blu. Unë një rojë suksese në çdo lloj projekti që jo vetëm keni në dorë, por dhe që do të keni. Dhe të shpresoj, falenderit. Faleminderit edhe një herë që ishit sonte me ne. Të nderuar teleshikues të televizionit Klan, faleminderit edhe ju që qëndruat me ne në këtë transmetim të Drejtë për Drejtë. Ju uroj një natë të qetë deri të dielën e ardhshme ku do të takohemi sërish me Blu. Natë të mirë.